of my hunger in the shuree. Ed Eunia, come the tsunga, come the munda, nika shuni. Dash per dona pirahi e de venti scherzemoi, por buco non so, ti mundes nel spetù, te luten dic mo, se jete ma hel moi, tu shara, shara, do go po sho, per cia fu e me te, si spote fa pesci, me mione copat mi, Tu ti vas, precandio a desmi, se fuggi a caram che bo, combats men bo, so for compi, druse fogdes, padasuni, tas perdona piraki e beben që t'kenqe e limojn por mu po më ngushmo ti mu më shumë shpetu te lutën dikmo se jetën ma helmoj ti shara, shara shdo god po të shoh për qafu e me te si s'pate po të shirë u ljone po matë mirë U të gjitha ty ti dash, prej kanjo pa besi, se putje parami ke bo. E de juni jam, kom dhe cë mboj, po më mëndoj, një dashuni, oh. Jemi mishtimëruar tri gjenerata, edhe rakin e pim tri gjeneratat, edhe dehen nga rakia të tri gjeneratat dehen edhe nga pia, edhe nga dashuria. Dhe është natyrshme që pijes, dehjes e dashuris i këndojnë të tri gjeneratat, sepse edhe dehja, edhe pia e dashuria janë pjesë e jetës e çdo gjenerate. Por, të rral janë ata që gjatë jetës bëjnë diçka më shumë dhe mbetën shembulli frymëzimit për brezat e tërë. Për këngën dhe jo vetëm për këngën, Nexhmia Pagarusha mbetet e tillë. Dhe si e tillë kujtoj se Nexhi, unë ma ka vënë të drejtën ka herë ta quaj Nexhi, është pasanikja më e madhe shqiptare, ha, Nexhi? Ndoshta nuk jam pasanikja më e madhe shqiptare, por që jam njëra nga pasaniket më të mëdha shqiptare. Megjithse nuk kam biznes, as pallat, as vilë, as Mercedes, as njëherë as gjë nga këto nuk kam pasur, por kam qenë dhe mbetën shumë e pasur. Pasurie ime e ma madhe është publiku im dhe të gjithë ju që edhe me tutje po e respektoni punën time. Publiku është pasuria më madhe artisti, sepse artisti nuk është egoist, të bukurën e ndanë me publikun. Edhe Nexhmia Pagarusha i ka ndarë të gjitha me të tjerët.
pile jo që i ka ndarë, po u a ka lënë të tjerëve krejtësisht. Edhe Mercedesat edhe vilat. Ka ndodhë kështu sepse unë kam konsideruar se gjithkush duhet kry punën e vetë. Dhe si pas punës të shpërblehet. Mirë po duket se disa kanë punuar më shumë, e më mirë se unë, pra ndaj kanë edhe Mercedes. Mirë, tash, kujt po i duar trokasim, apo i duar trokasim atyre që kanë Mercedes, apo zonjës në gjmije? Zonja në gjmije nuk ka Mercedes, mirë po gjithë e dim që ka vje pra shumë të qmushme se Mercedesi. Flak, mirë që the veprën, se zërin mund të ketë zdo kush, apo jo zonja në gjmije? Po, por në ratë të parë, unë falenderoj Zotin për zërin që ma dhe. Thuhet se Zotit të falë një dhunti, ndërsa ti dhe të bëshëm katë nda i Zotit, por nuk e shfrizove atë dhunti. Mua ma falë zërin, por si e re, nuk isha e vedishme për këtë dhuratë të Zotit. Mirë po duke se një lidhje e pashpjegueshme me Perëndin, me bëri që ta dua këtë punë dhe të punoj shumë. Keni punuar shumë dhe gjithë atë që keni arritur, pa egoizëm e keni ndarë me të tjerët. Po, artisti nuk mund t'jetë egoist. Ai krijon për shpirtin e vetë dhe për shpirtin e të tjerëve. Nëse kujtojmë mjeshtritë e të dashuruarit, artin e dashurisë, dashuri është t'i dhurosh dikujt diçka, pa pritur që ajo dashuri të kthehet te ti. Nëse të gjithë njerëzit do t'jepni dashuri kështu, atër të gjithë do t'ishin të mbushur për plot dashuri. Me dashuri ndonjë njerëzve ju i t'i kaloni edhe momentet e pakëndshme. Ju lutem të rrëfeni atë që më rrëfyet para 2-3 ditësh. Po, kam pas të lashe disa muj me zhurmat në ndërtesën time, ty bo do kafiqa, do zdiqka në ikni edhe me muja, por askush nuk erdhë njëherë me më thonë, më falë, ose këtë ditë më sërinë në shpi, ose këtë natë, kisha shpi. Po, nejse një ditë më obona shumë nervozë dhe shkova, i kom dhe djemë aty që shisin telefona edhe më panë shumë nervoz, të zja në gjimje, qka ke? Thash, mos pëtë, thash, jom shumë nervoz, po du mu që menë për i këtyne krizmave, thash, zdi qka do të bëj. Edhe fillova me qesh. Edhe ata u që ditën, thap, e pse po qesh? Thash, mu kujtu një barcelet. Kish dal një për një fshati dhe zakonisht dalin gjatë, hypin autobus edhe shkojnë në fshatin tjetër. Edhe hynë kjo dhe kondukteri thot, paguje biletën, thot, s'ta paguje. Paguje biletën, s'kom, dil jashtë, s'du me dal jashtë. Kjo e kapë, pëdër me qitë jashtë, s'shë më shumë qitë jashtë, se të bëj si baba janë. Jo, e lenë, thot, kushti qam ka bo, për më barë në dhe kjo t'i shka, tash vjenë, momenti kur duhet taj me zbrit, me shku në shatin e vetë. Thëtë që të nale, e nale. Thëtë Allahile, para se të delë, thëtë në thuj, që kam ka bo baba jëtë? Tha që shtu ja ki bo baba stemë. E ki ka për kraj, e ki gjujtë në rrugë, ka mujtë edhe mërzu, edhe a e ka shku në kam. Zërën e zmije, dhjet se ju dini shumë barcoleta, e pikrisht kjo është vendi më i mirë për barcoleta. Po, kur shëshnohë me sinonim, që si më smetit barcoleta, vetëm duhet një shëshnihi se mu më kujtuar, më ndaj, edhe tash më kujtu Floreni. Dhjet se din shumë. Pa jo, ba shumë, ma shumë din ti. Jo, në moment të caktuar, a në një që është në gjendje të asjeve. Baja ke me mençme ka një herë. Pak vërtin vesh me aja për dhe kjo. Se ka më vëndim. Pak ma parë më këtu se Florin dhe lujti një qmendër. Edhe në një fshat vogël,
Një edhe t'ju kishtë mend, Ljopa, ju kishtë ranu. Edhe do t'hajtë t'a prej edhe t'a shesë mishin, pak ma lirë bile përfitoj. Edhe që t'fjallin t'a tunë, tregon që ju ka shmend, Ljopa, edhe vinë fshatartë me marë mishë ma lirë, anë e këne vetëm një familje ngellë, se burin se kishtë pas aty zërë shpisë. Kur vjenë, thë t'haj bre njeri, ku kje bre diri qëtash, se që mishë i shkoj, njonit ju kishtë mend, Ljopa, e prit, e ka prej, e kanë bli mishin ma lirë, po ma mirë që se kemi bli, se mësë përqmendim edhe na jokë, këtët, shumë gabime i madhë që s'kom qëllu, po pëse me i gru s'ki marë, dikon, po are huva, thë që ka kena me lyp na në mes këty në gjithë qmendur. Shumë simptomatike më duke kjo në kohë e caktuar. E dehur jam askush nuk mund të këndoj si në gjmija. Me gjithat e këndojnë gjenerat pas gjeneratë. Dhe me këtë këngë në gji jeni gjithmon e re. Kjo duhet jetë një knatësi e veçantë. Është knatësi e papërshkryshme. Uroj që edhe ti si nënë edhe gjithë krijuesit jenë sa më gjatë me publikun. Gjenerat pas gjenerate. Se kjo është vërtit e bukur. E të reni. Zonja Nexhmie, mua dhe Zigzag Orkestrën me këngën E dehur jam, ju na keni deh atë shumë, so që nga kjo dehje artistike, shpirtnore, na keni frymzu që edhe ne ta këndojmë këtë këngë. Jo mi vedishëm që nuk mujmë me interpretu në atë njërë që shë keni këndu ju, po njëkosisht e di që ju nuk keni kur gjë kunder, që edhe ne ta këndojmë edhe knaqemi këtë mënyrë së bashku. Ju i keni dhënë këngës shpirtin tuaj, shpirtin e rinisë dhe të kohës. E keni sjellë në skenë edhe për shijen time, se pse ndjej një përtritje shpirtërore me këtë përpunim që keni bërë. Sot ndoshta edhe unë do të këndoja si ju. Ju lutem. Faleminderit, këtu janë fjalë admiraja për ne. Faleminderit zonjës Nexhmie dhe të gjithë pjesëmarrësve të shfaqjes së sonme, të cilën patjetër duhet ta përmbyll me frymëzimet që rrezatojnë nga zonja jonë e madhe. Sa herë që rrim atë dhe shikoj Nexhmien, si vetëtim më kalojnë në mendje nocionet qëndrueshmëri, përkushtim, punë, artë, bukuri, mirësi. Të gjitha këto në një rrezatim pozitiv, në raport jo vetjak, por në raportin e zemërgjërsis ndaj të tjerëve. Këtë rast ndaj publikut, sepse fundja arti i vërtet nuk krijohet për veten, por për të tjerët. Prandaj, lumaj që gjatë jetës e vetë, pos për veten dhe rrethin e vetë të ngusht, punon edhe për rrethin e gjërë, ndan me të gjithë atë që ja ka falur Perëndia. Edhe Nexhmies i ka falur Zoti diçka që falet rallë, por ajo e ka ndarë atë të mirë me të gjithë ne. Nexhmie Pagarusha është shembull për dhuntin që falë Zoti dhe shembull për jetën dhe veprën e pasur të cilën Nexhmie Pagarusha me dashuri ja fali publikut. Nexhmia është një porosi e gjallë për të gjithë, porosi që thotë, po dashurove dhe punove me dashuri, të mirën dhe veprat e mira nuk mund t'ju andaloj askush. Miru pafshim.